Alban Duduş i tashmë edhe në Ulqin, megjithatë nuk është hera e parë, besoj që keni qenë edhe më herët apo jo. Po, kam qenë edhe më herët, jo shpesh, po gjithsesi kam qenë në Ulqin edhe për kaq sa kam nejt, gjithmonë jam kënaq. Përgjithsisht si e shikoni ju Ulqinin, si e vlerësoni? Po Ulqini mbetet një nga perlat, po themi, të hapësirave shqiptare, nga qytetet shqiptare më të bukura, ka detin, ka peisazhin, ka pjesën e traditës ti, dhe janë gjitha këto bashkë që e bëjnë diellës, kështu që sa herë kam ardhë vërtet jam ndier shumë mirë në Ulqin, po jam ndier shumë mirë edhe me ulqinakët ku kam shumë miq. Gjithsesi publiku ynë apo shikuesit tanë ju njohin nëpërmes Top Channel, pikërisht emisioni Top Show dhe e diel, e cila është transmetuar çdo të diel. I kanë citë ulqinakët në përgjithësi me rrethinat që ndjekin shpeshherë me tema të ndryshme. Tashmë, mund të na thoni si ka filluar karriera juaj në përgjithësi? Në qoftë se do flasim për karrierën time si gazetar, unë kam nisur gazetarinë në fakt që në periudhën e shkollës e fakultetit. Unë kam mbaruar, jam diplomuar për aktrim në Fakultetin e Arteve në Tiranë, por paralelisht në gjatë kohës që isha student fillova të aktivizohesha edhe në gazetarinë. Atë periudhë ekzistonte vetëm televizioni shtetëror dhe radio shtetërore, dhe pastaj ishte hapësira për gazetari të pavarur, ishte në shtyp. Dhe unë e kam filluar në gazetën më të madhe që ishte në atë periudhë në Shqipëri, gazetën Koha Jonë, si gazetar në faqet e kulturës, dhe pastaj në revistën Aks, që ishte një revistë botuar po prej, ishte një filial i gazetës Koha Jonë, botuar prej të njëjtës shtëpi, pra shtëpisë Koha Jonë doli dhe revista. Mëtej kam vazhduar në Radio Koha, e cila u hap në vitin 1997, në atë periudhë besoj që ka qenë një nga, le të themi, pikat e rëndësishme në karrierën time, sepse në vitin 1997, pas trazirave të Marsit, u bën zgjedhjet e parakoshme, nga cilat doli fitues Partia Socialiste, dhe ndërkohë televizioni shtetëror, i cili ishte ende i kontrolluar prej presidentit asaj kohe, zotit Berisha, ditën e zgjedhjeve bëri një lloj terri informativ. Atëre Radio Koha në ditën e saj të parë të themelimit, dhe kjo mbahet edhe si dita e themelimit, në 29 qershor, për 48 orë radhazi ne kemi mbuluar zgjedhjet minutë pas minuti, dhe unë kam qenë në studio. Kjo ka qenë përvoja ime e parë në mediat elektronike. Mëtej vazhdova, u aktivizova si gazetar politik në televizionin Arbëria, që në atë periudhë prap ishte një ndër dy televizionet më të mëdhaja të kohës, flasë për televizione private. Pra ishte periudha kur filluan të lulëzonin televizionet private, dhe të vaja ishte një ndër televizionet më të mëdhaja, dhe mëtej pastaj me themelimin e Top Channel u thira prej presidentit të ndjerë Dritan Hoxha, dhe isha në grupin e parë të gazetarëve të cilët krijuam Top Channelin. Kjo ishte karriera ime brenda topit. Pastaj unë fillimisht, përveç se gazetar politik në edicionet e lajmeve, filluam dhe emisionin Ora Zero, dhe prej Orës Zero, e cila ishte nga viti 2001 deri në vitin 2003, nga viti 2003 e në vazhdim, filloi projekti i Top Show-t, i cili mu besua mua që ta realizoja, dhe Top Show është vazhdimi i karrierës time tash 10 vjet, sepse tashmë ne festojmë 10 vjetorin, këtë vit festojmë 10 vjetorin e Top Show. Sa është e lodhshme të mbash një emision për çdo natë? E lodhshme, është bërë një mënyrë jetese, unë natyrisht çdo gjë ka lodhje, çdo punë ka lodhjen e vet, po është bërë një mënyrë jetese dhe mua nuk më duket më diçka e jashtëzakonshme kjo që bëj. Një emision i cili zgjat prej 10 vitesh, tashmë është 3 herë në javë nga e marta në Tente, dikur ka qenë 5 herë në javë nga e hëna në të premte. Po, natyrisht që ka vështirësitë e ti, natyrisht që ka, le të themi, problemet e veta brenda, por nga ana tjetër është edhe një gjë e bukur, pasi është një nga mundësitë më të mira që unë vlerësoj që kam pasur ndonjëherë në jetë, për të njohur shumë problematika, për të njohur shumë fusha, për t'i prekur çështjet në shumë fusha, dhe nga ana tjetër për të njohur personazhe, për të njohur njerëz gjithmonë më shumë për shkak të punës që bëj.
Natyrisht që ky emision nuk është i ndërtuar vetëm prej meje. Unë jam ai që u veç emisionin, u veç në studio dhe natyrisht e u veç në ideimin e emisioneve që bëhen për natë. Por ne kemi një staf të jashtëzakonshëm të cilët janë gazetarët që merren me punojnë për emisionin, është kryeredaktorja e emisionit Bjeta Sulo, e cila është gjithashtu në kokë të punëve gjatë gjithë kohës dhe nga ana tjetër edhe pjesa artistike e emisionit që si thuash e plotëson të gjithë kuadrin e një emisioni i cili është një talk show që nuk mbetet vetëm në një çështje, por është një talk show generalist ku hapësira për trajtim është e gjithanshme në çdo lloj fushe. Mua më pëlqen të them që në fakt top show në këto 10 vjet është bërë tashmë një lloj fjalori temash. Pasi një nga parimet tona është që ashtu siç nuk mbarojmë bisedat që ne bëjmë për ditë me njëri tjetrin, nuk mbarojmë bisedat në tavolinë, ashtu nuk mbarojmë dhe temat dhe nuk më vjen në mend një temë e cila mos jetë trajtuar brenda këtij emisioni. Orkestra është le të themi një lloj qershie mbi tort e këtij emisioni, pasi është pjesa artistike dhe ajo që jep bukurinë asaj çfarë diskutohet. Përsërisni ndonjëherë temat që ti keni diskutuar edhe më herët gjatë Patjetër që ne jemi rikthyer temave, nuk mund të themi kemi përsëritur. Jemi rikthyer temave sepse gjithmonë ka elemente të rinj të cilat ti mund t'i zbulosh brenda një teme. Nga ana tjetër, një emision i cili është i kufizuar në një minutazh të caktuar, patjetër që nuk i shteron çështjet për të cilat diskutohet. Kështu që gjithmonë ka elemente të rinj për t'u rikthyer dhe kënd vështrime të reja për të cilat ti mund të flasësh me një temë. Kështu që kjo nuk është një gjë e ndaluar që meqense kemi folur një herë për diçka, nuk mund të flasim më. Gjithsesi që temat janë të profileve të ndryshme, megjithatë cila është ajo temë e cila juve ju flen më së shumti, për shembull, në shpirt, të cilën keni dëshirë që ta trajtoni vazhdimisht? Unë nuk bëj dot një ndarje me thik të atyre që më pëlqejnë dhe të atyre që i bëj sepse duhem bërë. Çdo temë që realizohet brenda emisionit realizohet sepse edhe më pëlqen mua. Por megjithatë janë disa elemente mund të themi për cilat unë ndjej një kënaqësi më të madhe se sa zakonisht. Dhe këto elemente janë intervistat me personazhe interesant, intervista me personazhe të cilët mund të jenë vetë panjohur por kanë histori të bukura për treguar dhe histori të cilat vlenë për ti mësuar dhe publiku, për ti njohur dhe publiku. Apo le të themi edhe intervistat e profilit, intervistat të cilat zhvillohen me personazhe publik, por që ne tentojmë të zbulojmë diçka e cila nuk është e dukshme për publikun, apo është një anë e panjohur e një personazhi publik. Dhe besoj që her pas here ne jemi rikthyer këtyre teknikave të intervistimit, sepse shikojmë që edhe publiku është i interesuar, por unë personalisht është diçka e cila më flen shumë mirë brenda vetes. Gjithsesi vlen të përmendet edhe formati televiziv e Diel, e cila tashmë është shikuar me mira njerëz. Gjithmonë keni trajtuar tema të ndryshme, siç janë për shembull darsmat të gjitha trojeve shqiptare kudo që janë. Sa ka qenë e vështirë që ti hartoni gjitha këto në një format? E Diell është në fakt një produksion i televizionit i cili nisi në Mosgaboj në vitin 2008 dhe ka qenë si thuash një mega emision i ditës Diell, një program familjar që u ideua në stilin e emisioneve italiane të tipit Buona Domenica apo Domenica In që ka pas qenë dikur tek Rai Uno. Një program familjar i cili mbush periudhën e drekës deri në mbasditën e vonë familje, si thuash ditën e diel të familjeve shqiptare. Ne patëm fatin që ta merrnim këtë program dorë, nuk ishte një program i cili u ideua prej meje, ishte një program kur në një moment të caktuar të rrugtimit të tij unë u bëra pjesëmarrës me propozimin e televizionit dhe ishim së bashku me kolegun dhe mikun tim regjisorin e emisionit tjetër të famshëm të televizionit portokalli Altin Basha që ne morëm përsipër të ndërtonim një të diell ndryshe. Dhe brenda kësaj të diele një nga gjërat e cila kishte qenë si projekt në televizion, por nuk ishte arritur të bëje asnjëherë, ishte rikthimi i traditës, i dasmave tradicionale shqiptare. Ishte një, dhe kjo ishte, le të themi,
pjesa më inovative e kontentit të ditës diel, e cila u mirëprit nga publiku dhe si thuash e diela e asaj periudhe në fakt identifikohet me dasmat, me gjithë se ka pasur dhe rubrika të tjera brënda. Ishte një pun kolosale, ishte një pun shumë e vështirë për të realizuar, ishte një organizim logarizmi që neve për çdo javë duhet kishim një trev të caktuar, një qytet të Shqipërisë, apo qofte dhe një zonë të caktuar e cili kishte një dasmë tradicionale, por që ndërthurte shumë element brënda, që ishte elementi këngës, ishte elementi valles, ishte elementi etnografik i zonës, kostumografik i zonës, dhe të gjitha këto duhet vinin të integruara në atë segment të emisionit. Pra ishte një punë e vështirë e cila kërkonte ulumtim dhe kërkonte bashkëpunëtor shumë. Dhe këta bashkëpunëtor ne i gjetëm në trevat të zonës, por në Institutin Albanologjik gjithashtu, por edhe në njerëz të interesuar të cilët në mënyrë, si thuash, amatore, ishin kthyer në koleksionist të veshjeve popullore dhe bashkë me Altinin në fakt kur e nisëm ne nuk e imagjinonim se çfarë përmase do të merrte ajo që po bënim. Do të merrte, domethënë përmas që merrte emisioni në vetvete, por dhe pasuritë që ne i kishim dëgjuar si slogan që kemi pasuritë mëdhaja kombëtare në kulturën tonë, në folklorin e Shqipërisë, në etnografinë e Shqipërisë apo të hapësirës shqiptare në përgjithësi më mirë themi, por nuk na e merrte mendja se sa shumë kishte. Dhe më besoni kur ju them që ndërkohë që emisioni përfundoi sezonin në maj, kanë mbetur ende dasma të tjera të cilat ne i kishim në plan por nuk janë realizuar. Ka një larmi të pafundë. Unë e kujtoj bashkë me Altinin, e kujtojmë si një nga momentet më të bukura të punës tonë në televizion. Kjo ishte edhe një enciklopedi, jo vetëm për publikun, por edhe për ju, sa ju është dukur interesant të gjitha ato adetet, po thuajmë. Po, kjo është, domethënë, çdo natë ne kishim mundësi të zbulonim, çdo të diel, më saktë, ne kishim mundësi të zbulonim një copës tjetër Shqipërie, e cila shpesh herë ishte absolutisht e ndryshme nga ajo çfarë kishim parë një të diel më përpara. Dhe e gjitha kjo ishte një gjë që të bënte të zbaviste, të mësonte, të bënde kurioz dhe natyrisht që puna aty nuk u bë asnjëherë monotone. Në përgjithësi, jeni ndjerë ndonjëherë të papregaditur? Në emision, po thua, në emision në Top Show. Jo, nuk, shiko, unë thashë që punoj me një staf gazetarësh, me një redaksi që shkon në tek 12 veta redaksia. Dhe natyrisht që çdo gazetar ka detyrat e tij për të ndjekur një temë të caktuar. Dhe natyrisht që i grumbullon informacion rreth asaj teme për të cilin pastaj ma përcjell mua për të më njohur me problematikën të cilën ne do të trajtojmë në një mbrëmje të caktuar. Kështu që natyrisht që unë nuk mund t'ja lejoj vetes që të futem një natë pa përgatitur në emision. Por ka raste që biseda që zhvillohet brenda emisionit nuk shkon në atë drejtim që ne kishim parashikuar apo planifikuar. Atëre, natyrisht që unë e ndjek bisedën i vetë bisedës nga mbrapa, në momentin që mendoj që kjo është më interesant dhe në fakt se sa ajo çfarë ne kishim menduar. Dhe nuk e sforcoj bisedën që të, domethënë, biseda duhet të jetë spontane, duhet të jetë e natyrshme dhe duhet shkoj aty ku është më mirë dhe ku fle më mirë kjo bisedë. Kështu që nuk është detyra ime si moderator që ta sforcoj dhe ta sjell bisedën aty ku ne kishim parashikuar. Në këtë kuptim nuk është spontaniteti ka hapësirë brenda emisionit, po jo pa përgatitje. Ka pasur ndonjëherë reagime nga të ftuarit? Natyrisht të ftuarit nuk gjenden në surpriza që ti thrasin për një gjë dhe ti pyesin për një gjë tjetër. Në këtë kuptim nuk ka pasur reagime nga të ftuarit. Natyrisht që ka të ftuar të cilët kanë dalë të kënaqur nga biseda, ashtu si çka të tjerë të cilët kanë dalë të pakënaqur nga biseda, por në tilla raste unë mendoj që kjo nuk është përgjegjësia ime, pasi hapësira që krijohet brenda emisionit është hapësira e lirë të gjithëve dhe të gjithë janë pjesëmarrës në atë emision që zhvilloi unë. Kështu që në fund, ashtu si në çdo dy luftim, po themi, apo në një ndeshje, ka humbës dhe fitues, ashtu siç mund të ketë dhe barazim, ka edhe në debate ka humbës dhe fitues. Ju si e ndjeni veten pas 10 viteve në Top Show? 10 vjet më i vjetër. Po, ti je 10 vjet më i vjetër, nuk do me thënë që ti je 10 vjet më i plagur.
Unë mendoj që tani ka ardhur një periudhë ku edhe unë, edhe emisioni është pjekur. Dhe është një periudhë maturimi që pa diskutim është e mirë. Ne kemi pasur gjithmonë kujdes gjatë këtyre viteve që emisioni mos mbetet në monotoni, mos kthehet në një lloj rutine e cila është shumë e rrezikshme dhe është vdekjeprurëse për një emision. Kështu që her pas here ne kemi munduar të lëvizim në format edhe përsa i përket idejimit të emisionit, por gjithashtu edhe përsa i përket skenografive, studiove. Deri tani Top Show ka ndruar 4 studio televizive dhe çdo studio ka qenë në funksion të një ideje caktuar që ne kemi pasur për atë sezon apo për ato sezone kur ajo studio do të qëndronte aty. Por nga ana tjetër, dhe studioi është imponuar bisedës që zhvillohet brenda emisionit dhe mënyrës se si ndërtohet emisioni. Kështu që kjo lloj simbioze besoj që i ka dhënë rigjenerim emisionit her pas here dhe mendoj që ky 10 vjeçar është i pari disa 10 vjeçarëve të këtij emisioni. Ka shumë Alban Dudushi në ndonjë format tjetër televiziv përveç Top Show? Tani për tani nuk është se kam projekte të tjera, por natyrisht që puna në televizion është një punë e cila nuk mbetet vetëm brenda një formati. Ky është formati me cilin unë jam i lidhur dhe ky është formati për si thua për cilin unë argjoj kohën time më të madhe dhe është puna ime kryesore. Por natyrisht që brenda televizionit gjithmonë ka projekte të tjera, të cilat mund vinë si propozimet mia apo mund vinë si propozimet televizionit për t'i realizuar unë. Kështu që nuk i dihet asnjëherë. Natyrisht që mund të jem edhe në një format tjetër, por gjithmonë duke qenë edhe në Top Show. Atëherë unë ju falenderoj që ishit mysafiri yni në televizionin të UTA, shpresoj që do të kemi përsërish ndonjë bisedë tjetër në lidhje me ndonjë temë tjetër. Gjithashtu ju uroj punë të mbarë dhe sukses. Edhe unë ju falenderoj juve, falenderoj televizionin natyrisht, falenderoj juve dhe publikun e televizionit të UTA dhe natyrisht të gjithë shqiptarët në Malzi.